dhe shikojmë se çfarë do të bëhet me atë kontratë. Por ne do duhem ta pezullojmë atë. Mes banorëve të Bulqizës, të cilët kërkojnë anulimin e koncesionit për shfrytëzimin e masivit pyjor shekullor, ishte këtë të shtunë ministri mjedisit Blendi Klosi. A i tha se si qytetar mbështet kauzën e tyre, ndërsa premtoj se me pushtetin e ministrit do të kërkoj pezullimin e marveshjes koncesionare deri në verifikimin e plotë të saj. Me përgjësin e ministrit të linjës, pa çka se duhet them se pylli është në pronësi të pushtetit lokal, tashmë kontratën duhet ta implementoj kryetari bashkisë. Unë do kërkoj në bazë të inspektimit që ka bërë inspektorati mjedisit, edhe në bazë dërsimit që ka bërë zyra e prefektit, që të kërkojmë pezullim kontratës. Ne duam shumë që të godasim çdo fenomen negativ që kemi nga trashëgimia e kaluar. Ne duam shumë që çdo bomb që kemi në përzyrat tona, lokale apo qendrore, e cila ka ardhur nga kontrata abuzive, ne ta godasim. Banorët u shprehën se do ta mbrojnë me gjak masivin pyjor shesh Bulqizë në malin e bardhë. Të ndryjë urgjentisht të thotë stop çakenjve, stop gatiqarve, bollën populli lodhë kjo zonë. Që është ai investim? A për investim për shfarës mollet, për shfarës jetën tonë, për shfarës njëzit tonë, ujë tonë, ajë jonë, ambientin tonë. Ju lutem, te si minister, e ne kryeministrit Edi Rama më remosa, për u shfrytëzim në pyllit në malin e bardhë, se na atje kemi jetën, sa atje mori mujt e pishëm, atje mori mujt vadiç, atje kemi kullotën e gjans. Banorët e Bulqizës prej 4 vitesh protestojnë kundër zbatimit të lejes për shfrytëzimin e malit të bardhë, dhënë që në vitin 2015 një kompanie që shfrytëzon pyjet duke i prerë pemët.